Hallelujah. Hallelujah. Mr. Adam. Sepse ky është mesazhi që të dëgjohet nga fillimi. Ta duam njëri tjetrin. Sepse ky është mesazhi që të dëgjohet nga fillimi. Ta duam njëri tjetrin. Sepse ky është mesazhi që të dëgjohet nga fillimi. Ta duam njëri tjetrin. Një Gjoni 3:11. Shumë interesant këtë fjalë ta duam. Në greqisht mund të thot që mund të duam. Dhe më thonë është me vendim, është një zjedhje që ne bëjmë, është një privilegj që ne kemi të duam njëri tjetrin. Sepse fjala agapaho në greqisht, dhe më thonë nga fjala agape, agapaho ka për të bëj me vullnetin ton. Është një dashuri me vullnet. Është një dashuri me vendim. Edhe Zoti në ka udhëruar të duam të tjerët, ashtu si Krishti në ka dashur neve, Gjoni 13:34, por prapë se prapë, ai na ka lënë neve të lirë të bindemi apo mos të bindemi. Edhe sot më dua të lekte për para jush, si do vendosesh, a do t'i bindesh fjallën e Zotit, të duash të tjerët, ashtu si Krishti ka dashur ty, apo jo? Edhe, ju mund të përgjigjeni këtë pyetje në lutje tani. O, ti dashur, me falenderojmë ty për këtë kohë bashkë sot. Unë bekoj vlezrit dhe motrët e mi. Unë bekoj vendimin e tyre për të dashur të tjerët, ashtu si Krishti ka dashur ata. Dhe unë lutem në emër të Jesu Krishtit. Ju bekoj!